një qen-dhelpër u zbulua në Brazil, I pari I këtij lloji në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Hibridi I pari konfirmuar ndonjëherë qen-dhelpër I quajtur dogzim është gjetur në Brazil. Siç raportohet, kafsha u zbulua kur u godit nga një automjet dhe u dërgua te veterineri në vitin 2021, por stafi nuk mund të kuptonte nëse ishte qen apo një dhelpër. Shkencëtarët nga universitetet lokale kanë kryer teste gjenetike të gjera dhe përcaktuan se ishte gjysmë qen dhe dhelpër, nëna e saj ishte një dhelpër pampas dhe babai një qen shtëpiak. Ata vunë re se kishte një përzierje të pazakon të karakteristikave të qenit dhe dhelpërës, me vesh të mëdhej me maj, gëzof të trash dhe një feçk të gjatë të hol. Edhe pse ishte shumë e matur ndaj njerëzve, ajo ngrohë me ta dhe madje I lejoj ta për këdhelin.